Vazhdon dashuria, Megi Pojani dhe Endri Cekici kapen sërishmat. Don se nuk e kam pranuar asnjëherë, tashmë të gjithë janë të bindur se Megi dhe Endri prej muajsh po shijojnë një romans. Fillimisht kanë qenë disa detaje të cilat u zbuluan se çifti ndodhi së bashku për pushime në Afrikë. Detajet janë ato që nxorrën sërish zbuluar, teksa ishin në ashensor. Me sa duket, Megi po qëndron në Turqi afër të dashurisë të saj pasi janë fotografuar në ashensorin e njëjtë.